Në këtë edicion do të ndiqni. Përdorimi i drogave në Kosovë në rritje, mosha përdoruesve në rënje. Bëhet testi i arritshmërisë, nxënësit testohen në 7 lëndë mësimore. Premiera Obsesion sonte në kino Hyrje Hana. Një hapësirë në xhami në lagjen Dardania është kapluar sot nga zjarri dhe për pasojë ka pësuar dëme të shumta materiale. Ndërkohë në vendin e ngjarjes kanë dalë njësitë relevante, përfshirë zjarrfikësit dhe policit, të cilët kanë arritur të lokalizojnë zjarrin dhe të parandalojnë përhapjen e tij. Sot në orët e paraditës, një zjarr ka përfshirë xhamin në lagjen Dardania. Sipas informacioneve fillestare, dyshohet se shkak i zjarrit ka qenë energjia elektrike. Menjëherë pas marrjes së njoftimit, në vendin e ngjarjes kanë dalë njësitë të relevante, përfshirë zjarrfikësit dhe policin, të cilët kanë arritur ta lokalizojnë zjarrin dhe të parandalojnë përhapjen e tij. Si pasojë e flakëve janë dëmtuar pjesa kryesore e teknikës, aparaturat e zërimit, kutia siguresave si dhe pajisjet të tjera elektrike brenda objektit. Në raportin e dërguar nga zëdhënësia e policisë Vlera Krasniqi, thuhet se sot me datë 26 qershor 2026 është pranuar informata për zjarrvënie në një objekt fetar në rrugën Driton Zeneli në Gjakov. Njësitë relevante të policisë janë përgjigjur menjëherë në rast, po ashtu edhe zjarrfikësit, me që rast zjarri ka arritur të lokalizohet dhe nuk ka pasoja në njerëz, por vetëm dëme materiale. Në koordinim me prokurorin e shtetit, janë duke ndërmarrë të gjitha veprimet hetimore dhe procedurale të nevojshme, thuhet në njoftimin nga Drejtoria Rajonale e Policisë në Gjakov. Dita ndërkombëtare kundër abuzimit me droga dhe trafikimit të palehtëshëm e gjen Kosovën me një statistikë shqetësuese. Dr. Zefko Mani thotë se përdorimi i drogave është vazhdimisht në rritje dhe akoma më shqetësuese është fakti se mosha përdoruesve është në rënje. Dita ndërkombëtare kundër abuzimit me droga dhe trafikimit të palehtëshëm e gjen Kosovën me një statistikë shqetësuese. Shqetësimi më i madh qëndron tek mosha mesatare e fillimit të përdorimit, ku sipas Labirinth në vitin 2018 ishte 18 vjeç dhe tani ka rënë në 16 vjeç. Situata qëndron edhe më keq në Gjakov, ku përveç rasteve në shkollat e mesme, përdorimi i narkotikëve është hasur edhe tek moshat në 16 vjeç në shkollat fillore. Narkotikët e lehtë i përdorin moshat e reja, mirë po i kemi sot prezent edhe në shkollat mesme. Kemi pas rast kur ka pas edhe në përdorues të narkotikëve të lehtë edhe në shkollat fillore. Viteve të fundit, vlerësohet se numri i përgjithshëm i përdoruesve të narkotikëve ka kaluar shifrën prej 35.000, ndërkohë që fëmijët dhe adoleshentët përdorues vazhdojnë të bëjnë pjesë çdo vit më shumë në këtë shifër. Marijuana vazhdon të jetë substanca më e përdorur në Kosovë dhe arsyet pse fëmijët fillojnë të përdorin droga përfshin disponueshmërinë e drogave në treg, traumën e fëmijërisë së hershme, mungesën e informacionit mbi rreziqet e përdorimit të drogave, presionin shoqëror dhe kurreshtjen për të provuar gjëra të reja. Koalicioni i organizatave jo qeveritare për mbrojtjen e fëmijëve në Kosovë dhe Qendra Labirinth apeluan për kujdes në mbrojtjen e fëmijëve dhe të rinjve nga përdorimi i drogave. Në gjithë vendin është mbajtur sot testi i arritshmërisë. Edhe në komunën e Gjakovës u testuan qindra nxënës që kanë përfunduar klasën e 9. Testi zhvillohet në 9 lëndë mësimore, në gjithsej 100 kërkesa, ndërsa kohëzgjatja e testit të arritshmërisë ishte 150 minuta. Mbi 1000 nxënës të klaseve të 9-ta në komunën e Gjakovës, sot ju nënshtruan testit të arritshmërisë. Gjithsej 1050 nxënës u shpërndan në 7 qendra të testimit, ndërsa procesi nisi në orën 10 dhe përfundoi në orën 12:30. Koordinatori i testit të arritshmërisë, Dugaxhin Ademi, përbes një deklarate me shkrim për televizionin Syri, bëri të ditur se procesi është zhvilluar pa asnjë parregullsi. Testi ka përmbajtur gjithsej 100 pyetje dhe detyra nga 9 lëndë mësimore. Për procesin e testimit folën edhe vetë nxënësit. Është stresuese edhe shumë, se edhe në fund edhe me testet shkollës, edhe tu e di që ka të pret edhe një më i madh se kretë këta tjerë
në fund vitit, dhe edhe mirë mu hek ky test, nuk ka kur farë rëndësie. Edhe nxënësja Marigona Dedaj u shpreh e kënaqur me mënyrën se si është zhvilluar testimi. Procesi i testit të arritshmërisë nuk ka hiç i zorshëm, ka shumë i lehtë, edhe ju uroj suksese gjithë moshatorëve të mi. Rezultatet e testit të arritshmërisë pritet të publikohen me 5 korrik. Më shumë se 4.000 hektar grur janë mbjellur këtë vit në komunën e Gjakovës dhe korrja kësaj kulture bujqësore pritet të nisë së shpejti. Nga Drejtoria për Bujqësi thonë se kushtet klimatike kanë qenë të favorshme gjatë këtij sezoni, duke krijuar pritshmëri për rendiment të mirë dhe prodhim cilësor. Korrja e grurit në komunën e Gjakovës pritet të nisë në ditët në vijim. Sipas Drejtorisë për Bujqësi, Pylltari dhe Zhvillim Rural, këtë vit në komunë janë mbjell rreth 4.000 deri në 4.500 hektar me grur. Drejtori i kësaj drejtorie, Gani Hajdari, thotë se kushtet klimatike kanë qenë të favorshme gjatë këtij sezoni, duke krijuar pritshmëri për rendiment të mirë dhe prodhim cilësor. Ne jemi në prag të korrjes së grurit. Planifikimi në komunën tonë ka qenë 4.000 dhe 4.500 hektar të mbjellura me grur. Këtë vit, kushtet klimatike në konë të favorshëm në prodhimin e fermerëve, ku presim edhe rendimenti me qenë i mirë dhe i cilësisë. Sipas Hajdarit, viteve të fundit është vërejtur një rritje interesimit të fermerëve për mbjelljen e grurit, misrit dhe kulturave të tjera bujqësore. Ai shton se pavarësisht vështirësive me të cilat janë përballur fermerët, si çmimet e larta të inputeve bujqësore dhe të naftës, ata kanë pasur mbështetje nga institucionet komunale dhe qendrore. Në të mbjellura gjithmonë këto vitet e fundit ka interesim të rritjes të fusha në të mbjellura me grur, misra dhe produkte të tjera bujqësore. A kanë pas vështirësi fermerët në këtë vit në prodhimet e tyre, po kanë pas vështirësi se kanë qenë çmimet e larta të inputeve bujqësore dhe çmimi i lartë i naftës. Po gjithmonë kanë gjetur një mbështetje tek institucionet, qoftë komunale, qoftë qendrore. Me fillimin e korrjes, pritjet janë që prodhimi i së vjetshëm të jetë i kënaqshëm, si për nga sasia, ashtu edhe për nga cilësia, fal kushteve të favorshme klimatike që kanë përcjell sezonin e kultivimit. Në qendrën e aftësimit profesional në Gjakovë vazhdimisht punohet që të ketë sa më shumë zgjedhje të kurseve dhe trajnimeve për grupet të caktuara kursantësh. Arber Zhubi, duke folur për llojet e kurseve që aktualisht mbahen në këtë qendër, ka treguar edhe për rëndësinë e certifikimit të kursistëve. Ndjekim materialin. Qendra aftësimit profesional në Gjakovë ofron në total 11 kurse profesionale, duke filluar nga instaluesi elektrik e deri tek parukeria. Udhëheqësi i kësaj qendre tregoi se cilat nga ato janë më të kërkuarat. Kërkesë ka për instalues elektrik, për panele solare ka kërkesë, po ashtu kemi kërkesë edhe për rroba qepësi dhe parukeri, si edhe kuzhinë. Këto janë kurset të cilat kërkohen më shumë në qendrën tonë. E kur di se shumë nga këta persona që certifikohen synojnë të punojnë jashtë Kosovës, Zhubi tregoi për vlefshmërinë e certifikatave. Kjo është një, domethënë, edhe në shtetet e jashtme në Bashkinë Evropiane që ndokun, po kuptohet se këtu janë varësisht edhe marrë mesimore, sa orës, kashte që lip për shembull orë më shumë, që lip shkollë 3 vjeçare, për sa i përket kurseve, gati çdo kurs i ka mbi 300 orë pune, ato njihen. Ai tregoi po ashtu që numri i personave që kërkojnë të ndjekin kurset në këtë qendër është brenda objektivave. Janë statistikat, janë ato janë numra domethënë që i tërëzojnë fund vitit, jemi në procedurë, jemi domethënë brenda objektivave, është numri nuk është i keq, domethënë është numri i kënaqshëm, në fund vitit domethënë bëhet bilanci, bëhet edhe nuk është keq, domethënë jemi brenda objektivave. Qendra aftësimit profesional në Gjakovë është një hapësirë ku ofrohen aftësime profesionale në zanata të ndryshme, punëtorët e të cilave kërkohen brenda vendit dhe jashtë saj.
Ndotja nga mbeturinat është një fenomen mjedisor dhe shëndetësor shumë shqetësues që ndikon drejt për drejt në cilësinë e jetës, veçanërisht në zonat urbane dhe rurale. Së fundmi kamera me djumit ton ka regjistruar pamje të mbeturinave edhe në një zonë të fshatit Rogov, që në këto ditë vere po bëhet fenomen shqetësues edhe për komunitetin. Rruga që të nxjerr nga fshati Rogov për në qytet, do duhet të ofronte një peizazh të bukur natyror fal hapësirës së gjelbër në skajet e saj. Por realiteti këtu të përplas me një tjetër pamje. Pamja e parë me të cilët haset çdo udhëtar është një depo gjigante mbeturinash. Këtu nuk bëhet fjalë për mbeturina të rastësishme që i merrera. Ky segment është ndruar në stacionin e fundit të gjërave që njerëzve nuk ju duhen më. Shumë banorë që renovojnë shtëpitë e tyre shohin këtë hapësirë si vendin më të lehtë e më të shpejtë për t'i hedhur ato. Si pasojë, përgjatë rrugës gjejnë çdo gjë, duke filluar nga dritaret e vjetra e deri tek mbeturinat e grumbulluara me thas. Mbeturinat hedhen pa pikë problemi buzë asfaltit, duke shkaktuar kështu një pamje të shëmtuar për çdo udhëtar që kalon përgjatë këtij segmenti. Në tingujt e muzikës së zgjedhur, këngëtari Redon Makashi do të argëtoj sot mysafirët në Dom Fshat me rastin e hapjes së terrasës verore. Ky aktivitet veror fillon sonte në mbrëmje, ku pritet të ofrojë momente argëtimi për të gjithë të pranishmit. Ka vende që thjesht vizitohen dhe vende që mbeten gjatë në memorie. Sonte në mbrëmje, një histori e renis të shkruhet në qiellin e hapur. Në një kohë kur ditët përvoluese të verës kërkojnë një oazë freskie, Dom Fshat, brenda hapësirës magjike të fshatit të gjelbër, hap zyrtarisht dyert e terrasës më të re. Për t'i dhënë këtij fillimi vlerën e një nate të paharrueshme, atmosfera është kuruar në çdo detaj. Për të performuar live në këtë natë hapjeje, mes emocionesh dhe tingujve që prekin shpirtin, do të jetë kantautori Redon Makashi. Magjia vërtet fillon sonte, në fshatin e gjelbër, në nyjet e terrasës Dom Fshat. Dhimbjet e qafës janë problematike shpesht për shumë persona. Fizioterapeuti Hedon Leshi ka treguar se çfarë mund të shkaktojë dhimbjen e qafës, madje ka treguar edhe disa ushtrime që mund t'i bëjnë individët për të lehtësuar apo edhe parandaluar dhimbjen e qafës. Nëse ka një gjë që i shqetëson më së shumti njerëzit sot, ajo është dhimbja e qafës. Kjo pjesë e vogël e trupit mban gjithë peshën tonë fizike dhe emocionale, megjithatë kujdesi për të jo në të gjitha rastet është në nivelin e duhur. Se si duhet të kujdesimi për qafën para se të jetë vonë, na tregon fizioterapisti Hedon Leshi. Gjithmonë ne duhet të nxisim pacientin, të edukojmë me pacientin kur vjen për një problem, që ai problem që të mos shfaqet prapë, të vëhet një plan i parandalimit apo i preventives problemeve të qafës. Një plan i mirë përfshin ushtrime, zgjatje të muskujve të qafës, ushtrime për forcim të muskujve të qafës në mënyrë që presioni mos bie direkt në nyjet, por muskujt ta absorbojnë atë shok ose stres të jashtëm që vjen në qafë. Përveç qëndrimit të gabuar, stresi i përditshëm është një tjetër faktor kryesor që ndikon drejt për drejt në dhimbjen e qafës. Stresi ndikon pasi shkakton disa kontraktura muskulare të pavullnetshme, edhe ato kontraktura mandej mund të na çojnë deri te dhimbja e qafës. E në rast se është paraqitur dhimbja e qafës, fizioterapisti tregon deri në parë që duhet trokitur. Duhet të bëhet një vizitë te specialisti neurolog ose ortoped, dhe pastaj duhet të këshillohet nëse ka nevojë edhe për medikamente për ulje të inflamacionit dhe trajtim konservativ me anë të fizioterapisë. Prandaj, kujdesi për qafën nuk duhet të fillojë kur shfaqet dhimbja, por shumë më herët përmes qëndrimit të drejtë, pushimeve të shkurta gjatë punës dhe menaxhimit të stresit të përditshëm. Edhe në këtë fundjavë në Kino Hyrje Hana janë përzgjedhur një listë filmash në trend të kinematografisë botërore. Mbrëmja sotme nis me filmin premier Obsesion, për të vazhduar pastaj në vikend me disa filma të tjerë, oraret e të cilëve janë prezantuar edhe në faqen zyrtare të kinos. Kino Hyrje Hana, duke qëndruar në hap me kinematografit botërore, çdo javë kujdeset të sjell pranë adhuruesve filmat më të rinj. Këtë javë në ekranin gjigant të kinos do të shfaqet premiera e filmit Obsession. Ditën e premte, kinoa fillon me programin javor me filmin Toy Story 5, që shfaqet në orën 18, ndërkaq premiera Obsession shfaqet në orën 20.
Sa i përket ditës së shtunë, do të ketë një reportuar të gjatë të shfaqjes së filmave, ku dita fillon me filmin The Super Mario Galaxy Movie në orën 13, Toy Story 5 në orën 16, pastaj vazhdon me filmin The Devil Wears Prada 2 në orën 18 dhe përmbyllet me shfaqjen e filmit më të ri, Obsession, në orën 20. Javën e përmbyll dita e diel që fillon me filmin Toy Story 5 në orën 13, pastaj me filmin Hoopers në orën 16, vazhdon me filmin Michael në orën 18 dhe përmbyllet me filmin Obsession në orën 20. Në vazhdim të ndjekim parashikimin e motit për ditët në vijim. Para se të ndahemi të ndjekim edhe një herë titujt kryesor të këtij edicioni. Përdorimi i drogave në Kosovë në rritje, mosha përdoruesve në rënje. Bëhet testi i arritshmërisë, nxënësit testohen në 7 lëndë mësimore. Premiera Obsesion sonte në kino Hyrje Hana. Këtu merr fund ky edicion qendror i lajmeve. Ju mund të vazhdoni të na ndiqni në televizionin Syri si dhe në rrjetet tona sociale. Mirupafshim.